Reshjet intensive të shiut ditët e fundit kanë dëmtuar rrugën e kombit nëpërmjet shkarjes së dherave. Ky është një problem që sipas kryeministit Rama vjen nga ndërtimi i rrugës pa u bërë një studim serioz gjeologjik. Ndërsa për zgjidhjen e tij do të kujdeset kompania që do të mirëmbajë këtë rrugë. Kjo do të jetë ndërhyrja e parë që do bëhet për ta sistemuar në mënyrë që mos thellohet kjo çarje dhe të mos ketë pasoja të tmerrshme pastaj për gjithë projektin. Kështu është. Janë bërë pa studime gjeologjike të mirëfillta, janë bërë pa ndjekur gjithë procesin teknik ashtu siç duhet, mbas Berihajt, po si do qoftë, besoj që do jetë shumë shpejt e stabilizuar kjo pjesë dhe ndërkohë do filloj puna për përfundimin dhe pastaj për mirëmbajtjen në vazhdimësi gjatë gjithë viteve që mos ketë asnjë problem. Kryeministri ka inspektuar punimet e rilindjes urbane në sheshin kryesor të bashkisë Mirditës dhe bashkisë Rëshenit, si dhe shkollën e mesme dhe rrugën hyrëse të këtij qyteti. Sipas kryeministrit, ky projekt do t'i sigurojë banorëve më shumë lehtësi dhe një jetë më komode,